Grabitet rrjeti argjendari ve gol në zonën e Selvis në kryeqytet, ku si pasoj mbetet e plagosur Olta Sinanaj. Ngjarja ndodhi në një nga zonat më të populluara, ku dy persona me motor të kuq të tipit Ducat, pa targa dhe skafandra të errta, kanë daluar përpara argjendarisë dhe kanë qelluar disa herë me armë, duke ngjallur panik të qytetarët. Një prej grabicëve ka hyrë brenda argjendarisë, duke qelluar me qytën e pistoletës pronare në argjendarisë, e cila ishte dhe shitja e këtij dyqani. Autorët ka marrë aksesor të florinë dhe argjend, vlera të cilëve ka shifrën 50.000 euro, dhe më pas janë larguar duke lëvizur me shpejtësi nga rruga kryesore, dhe kur kanë kaluar në rrugën dytësore, kanë humbur gjurmët. E plagosura është dërguar në urgjencë ndërsa policia vijon aksionin për ndalimin e autorëve të kësaj grabitje. Kjo është goditja e dytë për familjen Sinanaj, pasi në vitin 2011, Rapo Sinanaj mbeti i vrarë nga Viktor Gushi. Policia ka sekuestruar kamerat e sigurisë së argjendarisë, për të parë nëse mund të zbuloj detajet të tjera në lidhje me autorët.